shkoj me storyn e vazhdim me një super ëll dhe është shumë e veçantë për mua dhe është mika ime më e mira. Po mos tisha son tonë këtu, zot ishte as ajo këtu me ju. Kush mund të jetë? Kush më ndani më mirë? Me ja gjithë ju shkon mendja. Është vetëm Dafina Zeçiri. Dhe shkojna me një super story të Dafina Zeçirit. Një vit larg Kosovës, erdha 5 vjet mungesë në privé. Por rikthimin e saj e shënoi në mënyrë të bujshme dhe me vetëm një intervistë për të. Dafina Zeçiri pati një vit të jetë të suksesshëm në karrierën e saj, duke e bërë ëndrrën realitet. Këngëtarja shqiptare që do të shënojë një dekadë karriere në trojë shqiptare, tani është pjesë edhe studiove amerikane. Një rrugëtim jo dhe aq i vështirë, siç mund ta kemi menduar. Nuk ka qenë i vështirë për mua se kam lindë jam rrit në Suedi, kështu që kam qenë në studio kum punu me producenta të ndryshme edhe në Suedi. Plus un kur ja kam filluar me shkruaj tekstet e mia me kompozitu vet, e kam vënë gjuhën angleze. Kështu që në Prishtinë kur kam ardh, gjithmonë e kam shkruaj këngët në gjuhën angleze më së pari, pastaj e kam pas dikon që më ka përkthyer shit. Kështu që në Amerikë edhe ma letë e kom pas, sepse me ndoj anglisht, kështu që shumicin e tekstë, më stomë në ashtë 80% të teksteve në EP që e kam, janë të shkrumen nga unë. Debutimin e bëri me produksionin Four Seasons, ku është fashë në klip edhe French Montana. Më pas lanqoj Told You, e teksa albumi King, plëtsoj vitin e Dafinës. Kongën e parë kërë këmë realizu, unë kërë jëmë rritë këmë gushë shumë muzikë, soul, R&B, dhe kënga e parë Four Seasons është shumë old school, R&B, soul, me pak pop. Pas ta edhe Dost in Time kërë e futa aty në klip, isha shumë excited me pa që shka me reagu shushtnia dhe të gjithë. Me tregu si drejtë, se do mos shushtnia në Suedi, se kom pas shumë reagime dhe ndaj shushtnis që jom rritë me ta në Suedi, që kanë thonë, wow, finally, je në vendin ku ki pas dëshirë gjithmonë me qenë, dhe e lansove kongën e pa në New York, cilë është, nuk është një punë e letë, me fillu me një vend si New York, veç jam shumë e lumë të ndaj projekteve, besoj që edhe në videoklipe jam rikthyer Dafina si kam qenë kur ja kum fillu edhe karierës këtu në Kosovë. Ma thjesht, ma cool, ma street style. Dhe jam excited e kum pas disa koncerte prej EP's King, cila ju më pritë shumë mirë, kime pas sold out shows në New York. Dhe Menzis Pop Press për vitin 2018, kemi shumë plane. Paralajmërimin e EP King, Dafina e bëri në një mënyrë të veçantë, duke përmendur emra të grave të rëndësishme në botë, mes tyre edhe shqiptare. Pse kjo zgjedhje? Pse jo? Për mu King është për woman empowerment, do me thonë fuqizimin e gruas e femnave. Unë kam rritë, jam rritë, do me thonë, me mamin, cila ka sakrifikuar shumë për neve, ne jemi rritë vetëm qika. Dhe pas edhe kur vendosa marrë në Kosovë, edhe në fillim se kom di gjuën fort mirë, dirisa vendosa më shprengull këtu me marrë punë shumë seriosisht, edhe s'ka qenë let as pak, nuk është punë e letë për një femën çfarë do profesioni e kur shqyr me arrit të shka professionally, kështu independently, privatsisht. Kështu që kur transferova në Amerikë, gjithmonë kom pas dëshirë me kriju diçka që ka një kuptim shumë të madhe, jo veç me bo muzikë, pëse pe boje dhe po bona e famshme në Amerikë. Kom pas qef me ndërtu diçka ka dalë ka dalë, cila kam jetë aty për gjithmonë, dhe cila kam ndihmu femnave tjera, kam me mujtë femna tjera to connect with me. Edhe
Mendoj që është edhe në kohën e dur, ka ndodhë shumë sene, si në Amerikë, si në anë banë në botë, ku më në fund, hap pas hapi, jemi të pa do ndryshime, ku femrat janë të arritë ma shumë dhe ma shumë drejta, kështu që është koha perfekte që ka dalë King dhe ka pas shumë reagime të mdoja ndaj gazetarve dhe njerëzve që i kanë pa albumin, i kanë pa të gjitha emrat, aty kemi emra të femnave, të grave suideze, shqiptare, amerikane, të me thonë, jemi mundu me nëzirë sa më shumë emra ndaj femnave, grave prej si të cilit shtetë në krejtë botën, prej kohës vjetër diri qëtash, cilë kanë sakrifiku dhe na kanë jetë neve generatës tre mundësin me qumë në nivel tjetër, kështo që po më vjen mirë që unë jam qajos edhe nana na kam su mami ka sakrifiku karjerën, do me thonë tash unë jam të qumë në nivel tjetër dhe mendoj që kjo fakt në tardhmen kam indimu si kur fansave të mija në Kosovë edhe fansave tash që jam të ndërtu në Amerikë me qumë në nivel edhe ma naltë. Karrierën internacionale po mundova ta bëj vet, pa ndonjë bashkëpunim me ndonjë emër të madh. Por projekte të tilla edhe do të ketë. Mas pari mos harrojmë, hala s'kom bo bashkëpunim ndërkombëtar. Pritet, kemi planin e 2018, s'du me zbulu ma shumë, po kam e pas bashkëpunim me qaqë. Pak ditë që është këthyja në Kosovë, e 365 ditë lakë vendet të saj, kanë bëqë ti mungoj gjdo gjë. Për gjithë shka, kur ju mdojnë për aeroportit, ju mdojnë me busqeshen më të madhen ever. Do më thamë personat e parë që mëndzis prej që me pa u kajnë, nana, motra, plumi, andi, kipa jem, shusht një jem ngusht, rejti jem ngusht. Kështu që sti ka një vjeta shumë, ka 10 vite që si më largu prej Kosovës ashtë gjatë dhe jo vetëm Kosovës, po do me thonë shushnis, familjes e gjithve, kështu që kishë marrë madhe edhe për ushimin shqiptare që e marron mami, speca me ajk, speca djeksta, kështu që më ka marrë mali për veç me njërës të full shqipe, për kolonën e për të shames, kur jenë kolonën, për everything, qka reprezenton Prishtina, do me thonë. Dafina është shumë e lidhur me ekipin dhe qërqin e saj. Distanca e madhe, duke i ndarë edhe oqeanet, e bëjnë që të ketë madhë për shumë momente me ta. Unë gjithmonë e thamë ekipes në Kosovë dhe shushnis që kam ardhë koha kur shpërthej në Amerikë dhe kam e qunë e aeroplan mi opru juve që atje se merë mali shumë për ta, për energjinë se ne knaqime shumë, edhe punojmë, edhe nervozohëm, edhe duhëm, kështu që edhe gjithë ka vinë me mu, vinë edhe të kaci, të selma, të rezja, të valdrini, të dianat, të Ndo shtë edhe emna që e haroj qëtash, po du me thonë që s'ka asë një vend ku nuk vinë ekipa edhe njapin beshtetje edhe do me thonë asë njëherë nuk është boring, të na nuk ka boring. Sa po ka ardhë në Kosovë, ka njësë puna për Dafinën, duke mbajtur çdo natë koncerte gjithandej. Pavarësisht mungesës në këto evente, artistja nuk shtenë do një ndryshem. Kur gjatë s'ka ndryshua, mund ka marrë mali shumë për këto vende ku ja kum fillu konceptet, do me thamë prej që jumë këtim ka marrë mali për skenat, për vendet, për publiken, edhe me ndoj që edhe aty ne pak i ka marrë mali për mu. Për post koncerteve, Zeqiri në ditën e parë në Kosovë ka gjirua klipin e saj që tashmë është publikuar ti e din. Kënga vetë se ishte punuar, pa ko më parë. I komencizu disa demo
kështu ndërkohë edhe sa im ka në Amerikë, sepse unë gjithmonë e kom pas plan herë do kur do, me realizu diçka edhe për fansat e mija për publikun shqiptar, po më ka nevojit një shkëputje për më koncentru pak ma shumë atje se i din edhe artistat këto në Kosovë që kur je përkushtu me një album, du është me përkushtu, dhe më thonë, vëmendje 100% vetëm albumit kur gjatë tjetër. Dhe kur e përfundova EP-in dhe kur e lansova EP, mendova që okej, okay, tash është koha i duon me lansu një projekt për shqiptartë, edhe pse me 2 vjet vonis. Në këtë videoklip nuk shohim veshje firmato apo vetura e ambiente luksoze, me vetëm një skenë ku fokusi është vetë Dafina Zeqire. Unë e pata dëshirë më bu një videoklip ku është fokusi vetëm të paka shumë karakteri dhe personalitetin tem dhe unë si komunikoj me kamerën. Dishta me përkushtu këngës dhe tekstit mas shumë të do me thonë me nëzirë që ato ndjenja si pas grimazheve të ftyrës dhe livizjeve dhe deshta krejt fokusi dhe me thonë më kanë në mu dhe në muzikë, jo në veshje ose sani tjera për rrëth, se si përmende dhe ti, e shohëm gjithmonë dhe deshta me bo diçka që nuk kemi pa ende ndoshta, nuk e di, diçka pak më ndryshe si dhe mos nga ana ime. Për po që nuk shohim veshje firmatën, në fakt nuk shohim veshje fare. Në aty është një pyetja, ishte apo jo, Dafina Zeqiri, topless. S'po t'ja me përgjigjën këtë pyetja, jo, nashta më mirë është mjë lanë me mendu, a kom pas, a s'kom pas. Kjo është intervista e pare 2018-ës për këngëtaren, e në një retrospektiv për një viti, palos momente që kanë shënuar jetën e saj. 2017 për mu ka qenë një vit shumë special, po ashtu një vit pak e mërzitshëm, se u largova prej familjes dhe shoqërisë dhe publikës shqiptare, prej banesës tem, një vit, po në Amerikë kom zhvillu do me thonë projektet e bukra, e kam pritë shumë, kom pas bashkëpunime me gazetarë, që unë komendru me bo intervista me ta, kështu që përmbledhja 2017 është për mu është një ndër vitet ma exciting dhe ma të bukra, se edhe kom pas ko me pushu pak, me përcil pak edhe kolekti me, kom pas nevoj edhe pak për një pauzë edhe pse atje kam qene angazhuar, sepse në Kosovë i boj tash 10 vite karirë, 10 vite pa u ndalë. Kështu që përmbledhja 2017, se shkova rreth botës, ka qenë shumë e mirë. Amazing, ti e di kështë amazing girl! Amazing, amazing. Faleminderit edhe juve shumë, ishte knatësi edhe për mua, ju falenderoj juve, falenderoj të gjithë shikues, ja uroj një vit shumë të këndshme. Keep your eyes open për 2018, ka me pas shumë surpriza edhe në tregun shqiptare, edhe në tregun ndërkombëtare. Ju përqafoj shumë, ju përshëndes fansat dhe shpresoj që veç pak se harrova, mos harroni me apo follow akonti 3 kacit në Instagram që ja kanë haku. Faleminderit.